kask dhe t'hawi. Gjallë dhe mëjtë dhe misi patroni a awi. A gharë më këmë dhe pësu ku e arë cërë ty i gawi. Ratë sa dhe rëvi gawi, isë vare i give në gawi. Qemi qemi jam e me këtë një dhe qemi burë dujtë. A gharë cërë ti pizu, a gharë shemë qëmë t'kejtë. Damim t'kejtë e romër mi galatë dhe vise rogër t'kvela. Damim t'kharë i romër bravo t'mom i smine. Kuella idea gërqob, zgili jo t'ina, rutina. Rallin nga i govërt, s'mo t'vinaru, momin da prejna. Ma gram t'a mërt vëzeca. Qemi jo t'a khiro, mu kuet si khet me këca. Meram denet gau i këce gjëndilin gjeri vit. Adami janë e pëzarun da endo su leli vit. Su leli vis, su leli isarari suin. Si gjere pëzaram e dvin se dami janës. Arda endo s'pëhetsi vit. Si truë dhe që nguare bulli ta oba vërta. Tara bu këmeti, qëp tarar se bulkan pëtë e bëvit. Su leli bu shëbi. Qërë një jare më këtë nësë kësi gujnda. Gujnda, meti da meti. Me ke groshe biz lotin që perspektiva srëm. Uj shovi vim opi nebdi. Qemi mbox me qemi t'havi si medet. Një gjezet bala problemis me vik nebi mom. Sra bala mouleni sra mouleni. Gasem këzavre blëka mam za deben. Me veravin vergama cilep samit mos kanil. Në uj nebi meti vidre shegi. Zalija cado jobs kani cado. Dace ma vidre i qde i tato rom. Me cada i knepshe me zlo kuelo. Sahi pato gada melaha. Me ki marto lahavon barikadeps. Ram dhe gjera armi kadres. Me gare pika vëgë të viton kita mi getes. Ram e to isho ves pulli gjibeshi. Pero ki drak shi ga i getes. Da u getes kore pës mollë dinshi. Me lebi knepit kuen tam bëdishi.